në mes të dëborës me djalin, Almeda publikon fotot e adhurushme. Ditët me dëbor janë mjaft të preferuara nga shumica e njerëzve të cilët bëjnë dhe pushime këtë periudhë. Kështu edhe aktoria dhe moderatorja shqiptare Almeda Abazi po shijon këtë ditë shkurti bardhësinë e dëborës. Ajo ka publikuar disa fotografi të adhurushme bashkë me djalin e Fean në mes të dëborës. Buri im simpatik i dëborës, shkruan bukuroshja e lumtur me vogëlushin e saj. Prej afro një viti Almeda është bërë nën e vogëlushit e Fean si fryti martesës me aktorin turk Tolga Hansa Isman.